Java e pare muajit gosht shënon javën botërore të gjithënjes. Edhe në Gjakov janë planifikuar një sër aktivitetesh, përfshirë këtu edhe vizitat për nëna në shtëpitë e tyre. Licencuar për programin e kësaj jave, infermierja Adelina Puka na tregoi më shumë për aktivitetet që do të vinë. Data 1 deri me 7 gusht, domethënë në javët botërore të gjithdhënjes, do të ketë aktivitete të ndryshme, do të ketë informacione të ndryshme, shpërndarjen e brochurave, domethënë sa më tepër edukim, për shkak se i përkasim kujdesit parësor që promovon dhe edukon gjithmonë nga një trup edukuese. Infermierja Puka thot se gjithdhënja në përgjithësi ka vështirësitë e saj për të cilat nëna duhet të vendisohen. Për vendjesimin e nënave me promovimin dhe edukimin e gjumshtit të gjirit. Gjë që është shumë e rëndësishme dhe është si alternativë e parë për një fillim të mbarë të pjesës së ushqyerjes të fëmijëve. Domethënë është bazike që foshnjët të ushqejnë 6 muaj të parë të jetës vetëm me gjumsht gjiri, duke anashkaluar gjumshtin formul për shkak se mungon sistemi imunitar, që është i përfshin me imunoglobulinat. Ushqyerje me gji për një shëndet më të mirë global është slogani i OBSH dhe UNICEF, organizata këto që synojnë të nxisin dhe promovojnë qasjen e grave ndaj këshëllimet të kualifikuar për ushqyerjen me gji për këtë vitë.